Gjykata e apelit ka kthyer për i gjykim dosjen dhe Kristian Boçit, i cili ka kthyer bizneset në lavatriçe për pastrimin e parave nga krimi. Shkalla e parë me kërkesë të prokurorisë së Tiranës i bllokoi atij pasurinë, por apeli ka kërkuar gjykim me një tjetër trup gjykuese për të dhe 6 të tjerët. Sipas njoftimit të prokurorisë së Tiranës, Kristian Boçi rezulton se krijoi një shoqëri tregtare me së cilës pastronte paratë Elmana Bules, i dënuar për trafik droge në Belgjik. Nga hetimet rezulton se Kristian Boçi ka bërë blerje fiktive me vlera jo reale, ndërsa ka marrë kredi të mëdha të pajustifikuara. Me sekuestrimeve janë edhe 14 shoqëri tregtare. Hetimet nga prokuroria. Nga hetimi i kryer u siguruan provat mjaftueshme që krijojnë dyshimin arsyeshëm se shtetasi Elmana Bules në bashkëpunim me shtetasin Kristian Boçi dhe EBE e të tjerë kanë konsumuar veprën penale pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale kryer në bashkëpunim. Edhe në këtë skem dyshohet se janë përfshirë edhe bashkëshortet e tyre. Elmana Bules rezulton i dënuar në Belgjik ku ka kryer edhe dënimin në kuadër të grupeve kriminale. Gjithashtu nga provat e administruara deri në këtë fazë të hetimit ekziston dyshimi arsyeshëm se ky shtetas ka konsumuar dhe veprën penale të kontrabandës me mallrat licencuar. Në kuadër të veprimtarisë së tij të paligjshme, Bules ka themeluar një sër shoqërisë tregtare me qëllimin të maskojë kryerjen e aktiviteteve të paligjshme nga ana e tij me veprimtari të konsideruara si të ligjshme. Ky shtetas nëpërmjet krijimit të një sër kompanive, disa prej tyre në administrimin e Kristian Boçit dhe shtetasit VA, kanë krijuar një skem të mirëfill të pastrimit të produkteve të veprës penale.